Familja mbretërore dhe gjithë Britania është në fest. Duka dhe dukesha e Cambridge, William dhe Kate u bën prindër të një vajze. Ajo erdhi në jetë të shtunë në Lindowing në spitalin St. Mary të Londrës. Lajmi në dha Kensington Palace, rezidencë e familjes mbretërore britanike që nga shekulli i 17. Foshnja peshon 3.7 kg dhe gëzon shëndet të plot bashkë me nënën. Festa nisi në ambientet e jashtme të spitalit ku fansat të familjes mbretërore prisnin prej ditësh. Gazetarë dhe fotografë të shumtë grumbulluan pas marrjes së lajmit. Në ambientet e jashtme të Buckingham Palace u vendos edhe një certifikat me firmat e ekipit mjekësor që asistoi në lindje, ku jepej lajmi i lumtur. Vajza është e katra në radhë për fronin e Britanisë. Bashkëshorti Kate, William, ishte i pranishëm gjatë lindjes. Urimeve të shumta të familjes mbretërore për ardhje në jetë të trashëgimtare së vogël, ju shtuan edhe ato të politikanëve britanik, mes të cilëve të kryeministrit David Cameron, që postoi një mesazh në Twitter.